Dyshenjor meriton dhe Ilnisa kanë nisur përsëri pushimet së bashku. Këtë herë ata nuk janë të vetëm, por në shoqërinë e një miku të tyre të përbashkët. Është Gazi ai që po i shoqëron duke ju dhuruar momente shumë të lumtura me këngë të qeshura pafund. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.